Formula e menaxhimit të Bylisit ka shkaktuar sërish debat. Në dëgjesën e dytë publike për parkun arkeologjik të Bylisit, ku merrnin pjesë arkeologë, përfaqësues nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit dhe nga Agjencia Italiane për Bashkëpunim në Zhvillim, që po merren me projektin, u zbuluan të tjera detaje lidhur me mënyrën e menaxhimit të parkut arkeologjik. Sipas planit të ri të menaxhimit, Bylisi shkëputet nga Apollonia dhe bëhet parku i Bylisit dhe qytetit antik të Klosit. Në funksion të Bylisit janë vënë 6.250.000 euro. Janë tre shkolla kryesore që përmendën në planin e menaxhimit, që janë restaurimi i monumenteve, është pjesa e përmirësimit të infrastrukturës turistike. Ndërkohë që shkolla e tretë është zhvillimi ekonomik. Megjithatë, një nga hartuesit e dosjes së paraqitur për menaxhimin e parkut të Bylisit, arkeologu Eritan Seka, ka dyshime për mënyrën e administrimit të fondeve. Unë nuk e di kush donin para. Në qoftë se ju investoni 6 milion euro dhe muzeu, që është qendra, merr vetëm 1.200.000 ose në baraka, ne kemi nevojë të na ndërtoni një dyshim. O na ndërtoni një muze, o na ndërtoni një qendër pritje dinjitoze, një model të ri të menaxhimit. Nuk mund kemi pa një model të ri të qendrës pritjes si nuk e kemi në asnjë park arkeologjik. Gjatë takimit pati edhe të tjerë zëra që ngren pikpyetje mbi këtë projekt, në vazhdon e debatit të zhvilluar edhe për parkun e Butrintit. Një pasuri tillë si Bylisi do duhet ta kishit fokusin tek UNESCO. Por mendoj që nuk e keni fokusin tek UNESCO sepse parashikoni një model menaxhimi që kam bazë koncesioni. Unë kam skemën që e keni bërë ju, dhe është skema njëtë në Butrintin. Është një skemë ku ministria bën një fondacion me një institucion partner strategjik dhe menaxhon Bylisin. Dhe UNESCO kërkon ta vendosë Butrintin në listën e rrezikuar. Pse? Pikërisht pra këtë që Ministria e Kulturës së Vendit ka ndryshuar ligjin në dobi të një fondacioni privat të Shtetit të Kosovës. Ma shpjegoni, këtë fondacionin që do të krijoni tani për të menaxhuar Bylisin. Çfarë problemi ka që Instituti i Monumenteve, Arkeologjisë, Akademia, studentët e tjerë etj. Nuk janë përfaqësuar sot, po do të jenë tek fondacioni. Projekti i ri i menaxhimit të parkut të Bylisit parashikon administrim direkt nëpërmjet strukturave të specializuara organizative, në varësi të institucioneve shtetërore ose institucioneve të tjera publike me autonomi shkencore, organizative dhe financiare.